Shut up. Në episodin e parë, kepi të tundimeve ju bashkuan 10 konkurrentë. E çfarë mund të bëjnë më së miri 10 beqar shumë simpatik? Targetohen, të flirtojnë, të provokojnë dhe të xhelozojnë. Po kshu janë me shije këto? Desper lë lështruen. E njaf ma për para se ti, kam nja 10 minuta këtu. Si kur mi ndizi pa këto, kom shkat. U lagë një? Asi të përqenë të e zavarin që, kur e zavarin që? Mund të mendojnë që mund të kemi diçka se gjithë të qumë. E ndërsa gjithçka duke i kaqë shëndever, një mesazh i çuditshëm kam bëritur gjatë natës. Me çfarë do të duhet të përballen djemt dhe vajzat? Shut up. Qa përna bëjnë? Kërturë, ma. Wow. Wow. Sirena. Kena anë me pushime, apo, apo për të vujtë? Sigur në erdi Renea shpinë. Wow. Isha duke parëndër. Divani ishte shumë i rehatshëm, vetëm se priset dhe osha me pamje nga dedi. Oh God. Një zgjim i të meshë. Unë isha në andë. Atëse, e bëm prap një andër të bukur. Po, që po ndërroni? O, nuk e... Gjera të frikshme. Të frikshme? E ato më të frikshme të fare, du ti? Di që isha me Eriolën, po të gjohaj një zëdjali në kokë, nuk e dikush ishte. Ajo, Lali! Të pak se në isha duke fjetur si një princesh. Okej, ishte një zim i çuditshëm, por që sa hapi sy dhe shifi këtë pamje, ndihem super mirë. Mirë që u zgjuan, po çfarë ndodhi me Kledin dhe Ornelën që e kaluan natën bashkë? Të kishit bërë mirë na thonit? Ti që mlyer, ose na fus një filtr. Vete të si më pa. Edhe është e shumë mirë. Natë është e shumë mirë, edhe është qërë zotit nuk kërris të kletin. Alarmin orët e para të mëngjezit i bëri paksa konfuz konkurentët dhe akoma më tepër mesazhi i ardhur në iPad. Çfarë do të ndodhë me ta? Po pra çfarë ishte ai mesazhi?
Shënde verë, nuk do jetë gjithçka shënde verë. Në çfarë kuptimi duhet jetë? Mendoj se duhet jemi për ndonjë komunikim serioz. Unë vdes për sfida, kështu që asu nuk duhet jetë shënde verë asgjë. Vetëm shënde verë që nuk ishte ai zgjimi sot në mëngjes. Okej, po përveç sa çfarë na pret tjetër është ideja? Po është vetëm fillimi. Po na presin gjërat bukura. Mezi po i pres ato gjërat e bukura. Mezi po pres që ti të mblidhesh. O me atë mesazh nga ne. Po pres gjërat e bukura fare. Okej, filloj. Atmosfera shumë të nduese për t'i përmbajtur rregullave. Unë do i thyej rregullat për vete, nuk e di. Po ti shikoj një rregull. Pastaj. Rregullat janë për të thyer, kështu që jam shumë e sigurt. Nuk mund të puthani me njëri tjetrin. Çdo lloj gjë unë do zgjidhja sfid, kështu që welcome sfida. Unë hes dorë që sot. Po sigurisht që nuk kam ardhur këtu për të rezistuar një puthje, çdo që të vinë aty shumë do e bëj, sepse kam ardhur për të kaluar mirë. A jemi në kota thyejm rregullin? Mua. Po pra nuk e kishë këto alë pjesën sa ku. Ka përshtypjen që kjo do jetë puthje në buzë, kështu që se ke thyer rregullin akoma. Nuk më duket e vështirë të rezistoj pasi nëse vajzat kanë ardhur për p*** kemi vet. Kjo është bad laugh. Jo! Ata ty e mroj, gullë! Tani u komplikua pak. Dhe asë një loj vetë nga cije. Po që? Qa një njërë e kushtive? Gjo ishte për gjunat më duket. Po mirë tani diçka s'po kuptoj. Këtë vetë këna i sinë si do e mërë një veshu. Nuk mund të flini më bashk. Vajza duhet të akomodoj në vilën numër 1, djem në vilën numër 2. Nuk besoj se është një problem i madh pasi unë divan isha, në divan të shkoj, vetëm isha, vetëm të fle, po besoj se problemi i madh jetë për vajzat pasi festën e bëjnë djemt. Ornella s'pas ke fatë. Të papërballush këto rregulla. Unë natën e parë kalova në dhomë me Ornelën, sigurisht filluam të miqësohemi pak. Po me këtë rregullin e ri bie që po e prishni ende pa nisur dhe më duket pa sens komplet. Sa ke që e ka flok. Po një soj është me anxhë. Jo, nuk është një soj, jo. Mos u puth, mos u prek, mos bëj seks, mos flini bashk, vini aty që në 5:30 të mëngjesit na zgjoni me alarm, duket sikur kam ardhur në ushtri. Me dies do vjen vil çefi. Nuk mund të ofendoni njëri tjetrin, të diskriminoni apo bullizoni. Okej, këtë normal që do e bëjmë. I vetmi rregull që na përshtatet besoj gjithëve, jo vetëm mua, ishte pjesa e bullizmit. Më pëlqen shumë. Gjatë qëndrimit tuaj në këtë program, ju keni një buxhet. Prej... Oh! 20.000 euro. Vetëm rroba do blija. Edhe rroba, edhe rroba. Edhe pra prova, kaqë, asë një gjithë tjetër. Kjo shumë mund të mbetit e tilë nëse i rezistoni të ndimeve. Ta një bëtë shumë e vështirë, shumë e komplikuar. Në të kundër, vlera do të ullet për gjë regull që të thyhet. Atë dhe u të dhe. 20.000 euro apo seks, se di, nuk e di valaj. Por që të ndu se janë që të dyja, se di, unë e them që ja vlenë të rezikosh një. Po në s'ka marrë për lek, ka marrë për qef. Baj lek, këtë rjota lërë. Të atom, po. Pritë se s'kanë vazhduar regullat akoma. 20.000 euro, besoj se do i kisha sakrifiku brat e junën, po mos i 10.10 që po. Edhe për leket të ka marrë. Shopping apo sex? Duhet jenë të duja bashk, jo vetëm një. Që është kjo? Thank you.
Dhe që po bën ka që vetëmuar? Po, haj, po së ha. Po e qëra, nuk po e ha. Po ja, po e qëra që ta ha. Si e në zefet, po së ta e ha. Gje që farë kam në dorë, momentalit. Surprise. Kam dhuratën të ndë dhe, e din pëse? Pëse? Po më shiko pra se po të flasë. Ja, se më rrëva. Kam dhuratën të ndë se besoj rregullat i dëgjove dhe nuk kanë që të duen më. Është thjesht dita parë akoma. Pëlqen ndonjërin? Apo portokallin? Portokallin, për momentin. Ndo pak? Jo, si ha portokall. Pse? Ha qërshi. Ndo qërshi. Për që ta e pun. Po që do përdojnë këto, do përdojnë e ditë. Për qëfar po qesh? Po mendonë se nuk të pëlqen vetëm portokalli, por ndonjen nga gocat këtu? Ja, kam jaftë të hëndë. Fillun të më pëlqyë dhe qërshin. Ashtu, a? E po po të lëti shë jash. Bëhë gati se po vime apa. Kepi i tundimeve i ka vendosur djemt dhe vajzat për para një sfide, të ndarë në çifte. Është momenti që të njihen më shumë me njëri tjetrin. Duke u ndarë në çifte, ata do të shkruajnë në trupin e partnerit fjalët e dhimbshme që ju kanë thënë për ta lehtësuar sado pak peshën e tyre. A do ta kenë të vështirë t'i hapin zemrën njëri tjetrit? O, sa mirë, e kemi parë gjitha ndej këtë dhe kam shumë qef që po e bëjmë dhe ne. Unë si njeri nuk para shprehme, kam pak të vështirë, por mendoj se do më ndihmoj ta çliroj pak veten. Mami. Dava nuk po t'las. Qa shkemi bugë. Pse mami? Kam qenë me i periudh shumë të vështirë tjetës time, që po përjetëja shumë. Mami nga që kam dasht me japi mesajë dhe kam ndje, ku i kam hesh flokht. E kam shty edhe vlajnë tim me i heqë flokët edhe me i dhuru. Ma që isha me mamin të marrë në për spitalë, me terapi, me shtu. Ishi fja ato nga të tjera që ishin fillim të smundjes. Edhe aty u frimzova, ta them me i fjallë që do të heqë flokët ta bëjnë e gjithë. E ndjeva shumë atë dhejo në atë moment. Njës të kanë mëndu që po bëjë për vëmendje. Kur dëgjova Deun që përmendi mamin, u preka shumë, pavarësirë se nuk e përcolla atë lloj emocioni që po ndjeja për brenda, për arsye sepse unë jam shumë e lidhur me mamin dhe familja është e shenjtë. Edhe nuk bëhet, e vetë një gjë që s'bëhet për vëmendje, ta përdorësh familjen, asë një antarët familjes. Familja është diçka shumë e shtrenjtë, dhe askush nuk do dëshironte që të prekej nga askush për asë një loj arsye. Po kjo, ku r***e? Thuj ti, thuj aja, thuj tjetra, atë dhe i do vesh për i natë. Edhe mendoj që edhe për talë mendojt shumë problem. Po, kime qenë dhe emisioni për putën, ka pas dalë nami për kur r***e. Po formati ishte e atil që do të dilni me gjitha në fund vendostin për ni. Po edhe unë mëndi që e kam të pru pak me lojra, me shtu, me përzirje. Përnde edhe ma kanë lënë si kur s***at. Se unë nuk jam, e dija që. Më duket pak e egzageruar. Nga ekrani e të përshtypje i ka lënë njerëzve, kështu që edhe duket. Nuk jam kur s***at. Jo. Mos përdorni më epitete se janë shumë të shumtuara. Por në fund nuk më plasë.
Kjo është përgjigja për këto gjitha që kam thënë. Përgjigja përfundimtare, që nuk lasë që kam thënë. Shumë mirë bën. Është gjëja më e mirë. Gjëja më e mirë. E akullt. Po tjetër? Arrogante. Dhe kurv. E as pak e çuditshme. Ose kam gjuhë kurv për ty. Në vërtet? Jo. Oh. Unë jam djel për ata që mua më përcjellin ngrohtësi. Po pse zgjodhe këto? Edhe unë nga emisioni që isha, nuk e di, tregova një pjesë që as vetë nuk e dije që duke shumë eftotë si njeri, që nuk kam djenja. Sa pas dhe me quna që ke pas për balë që ke qenë akull? Sa akull jam për ata që e meritojnë t'je me akullt. Ndërsa përsa i përket pasaj k***s, për mua mjafton t'kesh lindur femër edhe ke automatikisht këtë lloj fjale. Është diçka që do e kisha shkruar edhe në trupin tim, sepse më rasistëm ato shumë shpesh, sidomos në Instagram. Goca bëni atë çfarë ju ndjeni dhe mos u ndikoni fare nga opinionit të tjerëve. Pavarësisht se Efi është pakacaruese, më erdhi keq kur dëgjova fjalën k***. Ose vit mendin në zemra. Shijoj jetën. Pastaj arrogante, nuk më përfaqëson as pak mua. Dhe prandaj ka qenë një fjalë që mua më ka vrarë shumë në fillim. Nuk e di, ndoshta njerëzit lidhin pamjen me atë që ti flet, edhe duket keq, nuk e di. Nuk e kuptoj, nuk e kam kuptuar asnjëherë. Nuk më njihni fare se si unë jam të vërtet. E paragjikuar. Dallaqe. Dhe bukur. Besoj fjalën e parë ke lidhur me të fundit? I kam lidhur bashk. E paragjykuar për jetën që unë bëj, por kjo nuk do të thotë që domosdoshmërisht shihet dikush tjetër pas kësaj. Unë mendoj se femrat janë shumë të afta t'ia dalin vetë, të bëjnë jetën që ato duan. Më vret për çdo gjë, e paragjykuar për tatuazhet, për mënyrën se si jetoj, për mënyrën si mendoj gjërat, si flas ato. Budallaqe, sepse unë jam një njeri që nuk e vras shumë mendjen. Do më thënë, ashtu mund të duket, por nuk e shfaq atë. Është kjo fjala që më ka rënduar më tepër. Për fakti që unë e shijoj jetën dhe nuk e vras mendjen, nuk më bën budallaqe. Unë kam shumë për të dhënë, për të treguar për te i kësaj. I kthej gjithmonë situatat në humor. Dhe mendoj se jam paragjykuar për këtë pjesë. Jam më e zgjuar nga sa dukem. Po të bukura, sa të bën të prekesh kjo? Impakti i parë që të lëm si person kur mund të shikosh është bukuria, por nuk është vetëm kjo. Me aq kontakt sa kemi pas deri tani, domethënë duket vetëm një vajzë e bukur. Të jesh e bukur nuk do të thotë që nuk je e zgjuar. Më bën të prekem sepse njerëzit nuk e shikojnë në thellësi, e shikojnë vetëm si pjesë e bukur. E kuptoni sa si përfaqësor bëhemi ndonjëherë? Është gjithçka këtu, tek këtu, nuk është gjithçka e bukura. Atëherë ada jote. Maniak seksual. Oh. Që dite? Ja, i shkurt. Acarus. Acarus. I të shmëndër. Ter. Ma shpjego. Atere, maniak seksual, sepse kur apo do të më shofë është sytë kur flasë? Prej, po do të gjoj. Atere, maniak seksual? Sepse kur jam marrë në njërës shpirtin dark? O, zote, të regojnë vetën hamë shorë të mëdhejnë këta. Më thotë vetëm aty e ke mëndjen? Nuk është ofendim. Sigurisht nuk më duket si ofendim. Normalisht është në formë batute. I të shmëndur,
sepse jam gjithmonë i gatshëm për çdo lloj sfide, nga më e lehta deri në ekstrem. Kjo nuk tregon se si çik. Diçka e keqe. Ndonjëherë gjërat e çmendura që bëhen të lënë të nënkuptosh këtë epitet. Dashje pa dashje, ti nxjerr njerëzit jashtë limiteve të veta. E dukshme. Sigurisht që nuk jam acarues, fakti që këm gull deri në fund për një situatë i bën njerëzit të mendojnë këtë gjë. Kur nuk kanë çfarë thonë, e mbyllin në fjalën acarues për t'i rënë shkurt. Fjala e parë? Fjala e parë egoist. E dyta? Manipulator. Se ju me... Ne çfarë? Ne manipulator do të thuash? Po, e bëni me zemër. Po jo se jemi. Ma thonë shpesh këtë fjallën këtu, se normalisht manipuloj shumë situata për t'i sjellë në favorin tim. Kush nuk do ta bënte? Mos më jos. Kjo është ajo që unurrim shumë që më kanë thënë njerëzit. Shfrytëzues. Po që të shkova si tatuazhe, bravo. Jam shumë kurioze të di pse këto zgjedhje. Do të dashuroj edhe unë kuriozitetin. Më shtyr besimi nga shumë njerëz deri më sot, edhe kjo më ka bërë që unë mos të jem, domethënë, i afruar me të gjithë, edhe prandaj më quajnë egoist. Mos më njoh se është njeriu më i keq i mundshëm që mund të ekzistojë. Ti thua se është shumë e lehtë, por ti përjetosh është shumë ndryshe. Sepse se sado mirë ti bësh dikujt dhe mos t'ia dish, është që shumë e keqe. Ishte fjala që më preku më tepër realisht, sepse njerëzit mos më njohës më duken të ulët. Mos më njohës më ka thënë një njeri shumë i rëndësishëm për mua, për të cilën unë kam dhënë gjithçka. Mbase janë ata mos mirë njohës që nuk t'i din vlera në shoqëri apo kudo. Ikërishme, kjo më ka goditur shumë të kjo dhe shpe. Grej nuk më duket fare djali t'il, për kundra zi. Shfrytëzues dhe mos mirë njohës mund të them se janë paka shumë të njejta. Pse? Pse shfrytëzues? Duke qenë se u punoj në një lokal nate, femrat mendojnë se u shfrytëzoi pozicionin tim për t'i bërë për vete. Dhe kjo më ka ndaluar dhe nuk kam pasur mundësi që të krijoj një lidhje stabil, vetëm për faktin e besimit. Mua? Egër sir, ose egër. Egër. Tjetër? Pse më bë ti kujtoja këto? Unë kisha ardhur për qef. Doja të rria larg këtyre, larg fjalëve, larg komenteve. Më merr pak atë të kuqen, fake. Do të shkonim shumë të kuqen. Dhe bëje tek syzet. Fjala fake lidhet e bërë. Aha. Më shkruaj dhe këtë. Okej. Okay. Mm-hmm. Shkrimet sallak zgrej, prandaj ka shkruar kështu. Fundja liderët më të mëdhenj të botës me të majtë e shkruajnë. Dhe një pikpyetje në kurrizh. Tash i vërtet më bëre kurioz të di pse këto. Egër. Egër sepse njerëzit nuk e dinë se si jam unë, edhe unë jam shumë e ëmbël. Zakonisht para gjykohem dhe më thonë egërsirë mbase nga mënyra se si dukem. Jo egërsirë, po egër. Thjesht kanë ditur atë ndjenjën anën e mirë të ty, kështu që. Është qesharake se si një njeri i kolm me hire mund të quhet i bërë. Jo të gjithë jemi të njëjtë, si në karakter s'do jemi as në pamje. E bërë sepse më akuzojnë për pjesë të trupit, që je e bërë, nuk je naturale. Ju garantoj që Riola s'ka si gjithë bërë. Ndërsa fake është për pjesën jo të aparencës, por të karakterit. Fjalet e Riolës i ndjeva të vizatuara në trupin tim. Njerëzit
duhet t'i heqin fasadat dhe duhet shohin në sytë e mi dhe jo t'akuzojnë se unë jam falso. Sot të gjithë gjykohen për falsitet, por e vërteta është që njerëzit nuk duhet të gjykojnë për atë që shohin. Duhet të shohin më tej, për atë që fshihet brenda nesh. Po, pikë pyetje. Kjo pikë pyetje përmban të gjitha komentet, fjalët e padëshiruara dhe ofendime që ju keni bërë. Dhe e din çfarë më keni lodhur. Dhe aty do rrin një thes me pikë pyetje, duke vazhduar nga Efi deri tek Angela, çdo gjurmë, çdo fjalë që kanë të shkruar në trupin e tyre, më përket dhe mua dhe çdo femrë dhe shumë femrave jashtë. Sepse nuk mund të paragjykoni një njeri të cilin nuk e njihni. Nëse ju i thoni pas shpine, unë zgjedh t'ju a them përballë. Rjedhi, s'ka problem, se unë kam vendosur që mos marr pjesë në këtë lojë përse i përket tyre shkrimi, por që të ty do i shkruaj. Fationin unë e kam shok, po se di pse e morë atë vendim. Thjesht ishim grup, mirë do ishte të merr të pjesë edhe ai. Nuk mund duke arsyesh me të merja pjesë në atë lojë. Mendoj se përderi sa u përfshin të gjithë, nuk ishte pse bënda të vështirin. Që ishi po vion dhe ty? Është pak i komplikuar këj Fationi, edhe nuk e di pse e zgjodhëm Fationi për mua në këtë sfidë. Fationi është shumë kokëfort. Mund të kisha qenë me Kledin për shembull, ai merr gjërat pak më seriozisht. S'kam koment për Fationin. Çfarë do të shkruaj? Fjala parë shkurt habiqe. Anoreksike. Pornostare. Ai, pse këto? Shkurtabiqe. Tani gjatësinë nuk është se kam në dorë. As tjetri, as tjetri, as tjetri. Ajo çka kemi në dorë është karakteri, kështu që mos u kapni me këto si i bëni femrat të ndjen keq. Edhe e dyta anoreksike. Kjo nuk është për tani, në periudën që jam tani, sepse jam okay, por në një periudhë tjetër time kam qenë shumë herë më e dobët. Edhe persona të caktuar ma vinin shumë shpesh në dukje, edhe më quanin domethënë me këtë epitetin këtu, anoreksike, që kishte të bënte fare, sepse anoreksia është sëmundje. Edhe gjithmonë ma thonin si fjalë dhe më ngacmonin shumë. Por në star. Lidhet vetëm me syzet. Ja një sekundë shifin edhe juve tani. Okej. Okay. Prit tani. U rikthye. Shumë goca kanë syze. Shumë goca kanë syze, por nuk e di. Nuk e di pse. Po jo që syze, mora fund. Nuk shumë pas gja. Egoista. Shtrova motrën në spital, motrën e madhe. Në rrezik për jetën. Nëse janë gjëra që kanë kaluar, por... Okej, se nuk dua të qaj. Fakti që unë jam përkushtuar asaj për një periudhë kohë kaq gjatë, sepse po vazhdon akoma si histori, sepse nuk është rikuperuar. Më ka bërë që të largohem shumë nga njerëz të caktuar. Edhe për këtë arsye më kanë quajtur edhe egoista. Erdhi edhe rradha jon. Çfarë do të shkruaj? Atëre, naive, llafazane, qore ose vajza me syze, psikopate. Shof vend për këtë çorre. Sa e turshme t'ju thuash njerëzve kështu. Ata që ma kanë thënë pas kam pasur. Dhe unë e kam pasur një situatë të tillë, i kam operuar syt dhe e kam ndier vet çfarë do të thotë të thuash çorre. Se naive. Oh, atëre, naive
Të qanë urit një vajzë e ciltër, e qeshur edhe e bukur. Gjithmonë në sytë e njerëzit është dukur si një vajzë e papjekur edhe e pa logjikshme, çdo gjë. Po nuk besoj se e kaq naive, sa mund dukesh. Kur dëgjoj fjalë nga persona për të cilët kam krijuar një lloj besimi, më shqetëson shumë. Kujdes me fjalët që përdorni, ndonjëherë mund t'i lëndoni njerëzit. Dhe më bën që të dukem edhe naive. Psikopate, të qenurit një vajzë shumë e guximshme edhe... Për t'i thyrë tabut. Marja e liqeve të ndryshme në jetën time më ka bërë që tek njerëzit të dukem si një psikopate. Më pëlqen të rezikoj. Kjo gjë i ka bërë që unë për ta t'jem një psikopate. E çuditshme, por. La Fazane, impakti parë në prezantim korçare. Ju korçare t'jeni pak La Fazane. Faktikisht, kjo është diçka që mund të ketë personifikuar një grup njerëzish në të shkuarën, por nuk do të thotë që kjo mund t'jem edhe unë. Unë jam një njeri shumë i drejt për drejt dhe gjërat më pëlqen që t'i them në sy, jo mbrapa krave. Kurse qore... Që këte jemi kuriosë... Kurse qore... Më zhdu kur e pa vend në një moment kur jam larguar nga puna për këtë arsye. Pse? Unë kam qenë një periudhë që mbaja syze dhe ishte puna ime e parë dhe justifikimi ka qenë të qenurit qore edhe me syze. Qëfar profesioni ke bërë? Qëncika. Në një furbuke. Ke shumë mirë. Puna është respekt. Po. Më prekën shumë fjalët e Angjelës, më duk shumë jo vetëm e paragjykuar, por dhe e bullizuar. Por në fakt, kam arruar diçka të cilën nuk doja që ta transmitoja aty. Unë nuk jam një velinë. Unë jam Angjela. Se nuk jam as e pa aftë. Jam shumë njeri i Zotit dhe kam rezikuar mjaftushëm të pak në për të mos merituar ofendime nga njerëzi që më kanë njohur dhe e din se kush jam dhe që kam pretenduar se më kanë studuar për të më vënë një pozicion punë të caktuar. Me sa duket Angjela pas ka shumë për të rrëfyer, por po e lëm të qetësohet një herë. Atëre, tani është rada jote. Rada ime, po. Kokë fort. Peter? Po indiferent. Kokë fort, ma thënë me plot drejtë se është fakt. Diku ku mendoj se kam drejt nuk bituq gjallë në botë në që ose nuk më pareqesin fakte dhe argumenta. Pasin tema caktume ose në debate që më pëlqen të përfshihem ose që më është mbush mendoj që kam drejt nuk e ulhunën. Nuk është ofendim dhe thjesht e shkruajti kotë. Por atë është thjesht një koment si përfaqësor i cili bëhet nga njerëz cilët nuk njohin fare, njohin vetëm nga larg dhe thjesht japin një koment për paraqitje e jashtme dhe asgjë tjetër. Mateo, me atë fjalën por atë, nuk e kuptova çfarë deshte theshte. Mu më duket i koment shumë pasens nga njerëz që nuk njohin fare. Më duket egzagerim, më duket sikur e përdor për të dukur këtë fjalë që tham. Indiferent më shumë është për femrat, cilave bi fjalë nuk është se më interesojnë edhe më japin këtë lloj komenti, pasi unë thjesht nuk do t'i afroj afër vetes femrat që cilave unë nuk kam interes. Edhe më duket e padrejtë. Pruar tek ti që ti e drejtë. Si? Besoj se s'kan qenë tipi jot. Pikërisht. Këta thajnë vetëm gocat që s'ju avarë, që s'kam interes. Me sa duket kjo sfide arriti qëllimin e saj, pasi konkurentët rrëfyen shumë çka nga ajo që mbajnë për brënda. Por Ornelën dhe Angjelën duhet t'i dëgjojmë më gjatë. Nga ana tjetër Adheu dhe Efi e patën më të lehtë t'i hapnin zemrën njëri tjetrit. Për këtë arsye do të kenë një takim jashtë ambienteve të kepit. Edhe pse dielli është shehur nën re, kjo nuk i ka penguar disa prej konkurentëve të shkojnë në plazh.
Adzeu dhe Fationi kanë vendosur që t'ju bëjnë vajzave pyetje për t'i njohur më shumë, ku sigurisht mungesa e sinqeritetit nuk do të tolerohet. Me Adzeu dhe ju bëjt disa pyetje juve. Me spec, pas spec, dhe kush nga ju tregon të vërtetën nuk do nënohet, kush mendojmë ne se ju po nuk po tregoni të vërtetën, atër keni një atë dënime të bukur atë. Po mi, në rrasë me kam të vërtetë e ti mendo se... Atër mendojmë një të dyse, ashtu juria vendos të vërsh dënimi. Pyet jam falë, lojet për gjitha goca. Po, për të gjitha dhe të përgjigjen të treja. Dhe njëra merë dënimin ose asë njëra. Mu ti marrin dhe të treja. A jo. Kur keni bo seks për e të parë? Qa moshe? Oh, si një si loja. Qa moshe? 19. 19? Po ti? 18. Unë dua dënim pasi e kam... Jo, Moha, më duke Angela, dëshim pak, po përja besoj edhe Angelës. Qëfar keni gënyër të familja kur keni qënë të vogra, adoleshentë? Adoleshentë që ju kam betë akoma në mëndi, nuk e keni e keni dhe sot e kësaj dite. Tonë? Mua më kujtohen në adoleshentën time që i gënjeja që po shkoj, se kemi një provim nesër edhe dilnim. Po t'i se 20 vjeqe? Si? T'i se 20 vjeqe? Dilnim. Dilnim. Okej. Po s'më vjen ndërmend asgjë, nuk kam pas gënjer kur kam qenë në vogël. Kjo do bëj dënimin. Ti do bësh dënimin. Urdhroti? Kur vinte puna për ti kur më pushim me verore. Vetëm atë? Po. Edhe sa po gënjeu, po, që tha nuk kam gënjer. Sa po gënjeve, kështu që ç'a mendon? Je jam besoj te kjo, si shkon. Se më bën më çka të magjake seksi. E, po duhet ta pish të gjithë, të gjithën edhe fiksi bebet, siç bëhet. Po pra, jo ta pish u kot. Jo zot. Sa loj interesante. Ne do filloj shpaqja. Opa. Ingrida dhe si të posit si Ingrid e lartë, dhe se kuptova. Ma nuk del. Nuk del. Del. Si të pak del. Po duhet t'ja bësh ashtu siç po të them unë. Okej, dhe e bëjmë kështu. Nëse se pi të gjithë, jo, nëse se pi të gjithë, dorëzohesh, do lahesh me qumësht. Ti e di, vendos e vetë, është në dorën tënde. Është në dorën tënde. Qik shpeci, s'kemi kodë presë. Ej, më mirë të mlau me qumësht. Po lau kështu, a vash, a vash. Ej, na koha, kështu. Qe pa asysh se si... No, quna, quna. Apo, a do të laju? Ja se të laju. Easy. Që e kokën lartë, pak më shimë sy. Eriola po shikon kejtë, nuk e di pëse. Unë kam vëndë sy. Po, është shumë, së më të i po gjokë. Unë blodhë, e? Uar, të e. Ja. Shtryde, shtryde. Mirja kokën, më ke li kokën, se tuve. Ja. Që që tani fituan dy gocat. A keni trafuar në njëherë? Jo. E nëse po këmë dhe pranonte? Që më pëlqeve ti karote? Pa të dënimin. Që jo si janë dënimin, asaj ti? Jo tash. Asi njerë një dënë tënë? As nuk i ke imaginuar ose ke mënduar? Jo, e ti qka që nuk bëhet. Eriola, që kemi? Jo. Eriola. Jo. Këtë trafërë e një? Jo, por sytë të tua më tonë që unë duhet bëj një dëti. E, këmë të dhe vetë që ka gënjës, dhe sytë të tua do më bëjtë dënim. Jo, nuk kam trafëtuar në momentin që zgjithë kemë një partner, zgjithë ta kemë. Jo, realisht, realisht, dhe unë s'kam trafëtuar asë një. Bëjtë dënim. Hajde, i kush besove dhe këtë i kush të tja. Ma më nga sërit e Eriola. Jo, faktikisht i besoj e vlapët që kanë pas imaginat me dikët tjetër, kur kanë qenë me dashurën, besoj që po. Unë kam shif Eriola në sera dhe.
E dhash përgjigjen time. Do bësh dënimin për çfarë? Përgjigjesh, po dënimin do e bëj se që në fillim ky e donte dënim, po jam kurioze ç'a dënimi do jetë. Ja, zgudem vetëm e rjolla si zjeli i vetë se e radhe qatë të marrë. Ha njerë. Me qatë të alidhësh, prangat. Do me lidhësh pak të lutë? Lidhe pak. Ta lidhë shua. Për e pipur i prangat. Po pse mu? Nuk e ze. Po ca t'ja lidhë të? I kërë dorën e madhe dhe bëj. Ua, qelësin e... Ua. Ashtu të rini tani. Shishi, e din këtë se ku, dheri ku vjen, i bje që ke veshur shumë për para. Dhe, përse i për kitë të radhëtis, s'ka shansë të radhëtoj apo të radhëtohem. Oke. Okay. Apo të radhëtohem, ta. Në fakt, kam bërë dhe një performansë si Catwoman, dhe kur i pash, më duken interesante. Oke, okay, vazhdem e pyrin tjede? Kur ka ndodhë pusja a fundit. Ha, Andra. Kume karote? Para 3 muajsh. 3 muajsh? Gjenian. Ndërkohë që njoja vazhdon me pyetjet pikante, dënime e provokime, në fund Eriola ka një kërkesë për Adheun. Ai dënimi e kishin për ju, tregon mirë se radhë. Kështu që po prit, Adheu kam një dënim për ty. Një premtim se nuk e ke mbajtur le të themi. Të më mësash natin. U ke për me dërshira të gjemë, e këtë të një. Ku ishë ma Pasi disa prej tyre shijuan plazhin, pjesa e dytë e ditës nuk ka nisur mirë për konkurentët, sepse shiu i ka mbyllur në vil. Efi nuk arrin të rezistoj debateve as në kepin e tundimeve. Nuk mund të më akuzosh mua, se të më akuzosh për gjë. Dhe të më thuash, më të gjopë në më marroni. Jepi, mërë. Po, faleminderit. Që ty nuk të janë një rëzësi të po, po prit për të më marroni. Jepi, dhe. Një qatë marë, mua se... Më të shkepë që nëzefesh. E keni marë për të nëzefu të në sa grupe. Mendoj se qam bjellë korë dhe besu se meriton të këtë sjedhje nga naime. Do ashtë një drullesh të rrë, që që është? Jepi një që është, që të cërë ti se nuk ishe të dhërë. Unë kisha mbyllur edhe veshët dhe nuk po kuptoja që po bëj atje. Që për gjithë argumente dhe të jepi a për të marë? Synimi Kletit është vetëm të macëroj nervat mua. Dhe duke ditur jo vetëm ai, po të gjithë që kjo është pika ime e dobët. A ty? Për që s'ka për të arrit. Lefi në shtetë e gjërë, no, efi në momentin që nuk dhje superiore, fillon të dhe fare... Pasë të lutër shumë, fillon se të mojë për ti nuk në një e fare. Por e tërgjë e fakti e rrishë farë. Por e ti, e ku do që ti kapesh me një gjë, që mu në qova, të tërgjë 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 në qova, të tërgjë
thjesht kaq. I dua më gostuam me Allahun, do bashkëtoj me një tjetrin. Kam i natën apo kam qef ty ose një çon tjetër ose një gost tjetër. Nuk bashkëtoj me njëu. Në momentin që unë ty nuk të kam qef, nuk do të flas, thjesht nuk të jap inerci, nuk të jap vëmendje dhe ne do ikim do të shkojmë, do shkojmë bukur çifte bash. Po mos i jep pikat e dobta, jo, po ti ke këtë këta. Nuk je për mua. Un kam gjithmonë vëmendje. Kjo dihet. Çfarë sjell se më bëj? Prandaj po ikë që mos azias po sol lë, më herë ku sa herë ikë ti para. Ti do ikë në fillim se do ishte ashtu. Ti ikë kur shkrizi sa thojë ndon. Përfundimisht un me Efin bëjmë mas domethënë. E, po s'ta mirë bëm që u shkëputëm, do më thënë që më more jashtë. Unë kisha pak nevoj. Kishte bërë mujë farat. Kisha nevoj për pak qetësi, relax, të shioja pak. Ma vjen mirë. Si po kalon, kemi 3-4 ditë tu? Shumë mirë, po filloj të ambientohem tani. 3-4 ditë akoma si jam jetu, apo ke siklet? Më tepër, sa të njoh njerëzit. Siklet e ke? Ashtë pak në fakt, bashketosh, me kaj shumë njerë. Nga kush kemë shumë? Nuk e ditë se ta them. Nga djemët. Po mi më është logike që kena djemët. Qa të bënd ty që të sikletos më shumë për shumë? Jam kurios. Batutat, nuk e di nga të smimet. Së të pëlqenjë? Nga të smimet për pëlqenjë, por... Më vjenë mirë për ty. Ty si po të duket? Jo dhe aqë mirë, se më drejten. Pse? Nuk është se s'kam qëtë vetën e kërton, por që presë më shumë, po besoj 3-4 ditë kemi. Po, normal. Edhe normalisht do ndodhin gjërat bukra, edhe unë këtu kam marrë për sfida, nuk kam marrë thjesht për të ndajtur për pirë një gotë si po e pitin këtë rast, ose si dhe kësha piro. Unë pashtë kësha nevoj për pak qëtësi. Edhe presë më shumë të mbrejtën, na të gjithë dhe na vetja ime. Që shofim kemikaj. Përse se kemi shumë gjera për të parë, shikoj konkurentët. Po për të bërë? Ndo shta. Më vjen mirë. Mund të pi pak? Okej. Ja të se kam përshku. Interesante që nge kombinuar me veshjen. Po. Qa të ka përqyrëm shumë dhe tani këtu? Dhe qa dhe me thënë dhe i vje pikën? Në aspektin... E përgjithshëm. Më pëlqejnë sfidat. Unë deri tani s'kam parë asnjë lloj sfide të ty. Më pëlqen edhe të thyej rregulla. Asnjë rregull. Domethënë diçka e ndaluar, diçka. Për shembull, çfarë do bëj këtu? Ja jemi vetëm ne të dy, njerëzit brenda. Çfarë rregulli do thyej ti tani për shembull? Një shembull. Nuk e di. Atëherë. Thjesht nuk dua ta mendoj, thjesht mund ta bëj. Si është bërë? Qa regullë do shërë? Në momentin nuk duhet të thuj asë në regullë. Shikon që nuk është kjo që të ti. Ti qa regullë do thuj e për shumë? Gjithshka. Gjithshka? Shikon, nuk është ideja të thujmë regullët, po ideja është të kaloj mirë. Dhe që të kalosh mirë do bësh atë që ty të bënd të ndihesh mirë. Shikon, ti je shumë aventurire kam parë. Shumë një, apo i miksuar mund t'a quaj. Edhe mund t'a bëja. Do me thonë, unë jam shumë i miksuar, po për derisa kemi ardhur këtu, kemi ardhur për të kaluar mirë, nuk kemi ardhur për të qenë, o mami, o babi, jo e pa keq këtë, jo pa pse ma the këtë fjalë. Sepse ne jemi 10 veta, nuk kemi të gjithë njësoj, se ndryshe do kishin emrin Fation të gjithë që shqyrë që se kam. Por që kemi ardhur të kaluar mirë. Ta. Dhe që se gjithë... Mosë li ka që ndrojtë. Ja, shikoni doli turbi. Ok, më bërë në siklet. Më bërë në siklet, po është gjithë bukur, t'vjesh në siklet, më beso. Sepse i bje që ka emocion kur vjesh siklet. Si për mirë, si për keqë. Apo jo? Kesh e bukur, no? Dhe i të shënë pishim? Për shumë, unë do të ndimoja të isha mikrofonin. Ti qëfar do bërë? Jam ka që i gacëm të ndimoj. Mirë. Nuk e di qa do bësh tani, ti e di vetë. Po për derisa e mendove kështu, po i ke fjallë të kote. Në dhimë se shumë make-upi. Make-upin? Ta bëj unë make-upin. Mësoj unë make-upin. Unë do doja të qirë. Njerë të shikoja. Shiko. Unë bluzën e eqë me gjithë qefë, se kjo për mua nuk është sfidë. Është diçka e bukur, por që...
ti nisë të sfida. Unë heqë për qef bluzën, ato të heqë. Më ndimo. I desa ti poshtë. Ato të heqë fare. Po, dhe do doja... Ha. Jo, shiko. Më të gjoj një sekundë. Pra, në e sfidën, Dani. Qfarë? Qfarë sfidë? A ke thënë që të kënë sfidë? Po. Po, ta në e sfide. Qa sfide, bro? A e nisë ti me sfida? Po. Ishe ti ajo që e nisë me sfida, nuk e nisa unë me sfida, e kupton? Gjithës e sli, më nëmë ato që e bëj sfidën dhe një fund. Ti qa do bëhë? A fidën dhe një pas të rejë. Hajde, qo? Hajde. Qo, bro, hajde. Ja ku jam unë, ha? Nisë. Hajde. Okej. Okay. Do më dimu jo? Ta e që të esë. Fije. A të e shqinë, bërë? Ja? A të e shqinë? Një shumë një, nuk e të bërë kjo, që të në shqinë a da. Ode. Ua, që e një duke bërë, mërë? Ua, ju se një mirë, mërë të karën shi! Të freskohesh edhe këtë kohë. Ma shumë zjarri këtu. Mund më rast pika priti si ai peshir ti. Ti shoh që mund të ketë ndonjë gjë tjetër, po kush e di. Ti Juna, ti sikur s'e njoh për kështu, ti sa janë këto muhabete kështu. Unë dua të bëj Juna çfarë ajo të ndjej, çfarë ajo të dojë. Thjesht ishte pak ftoht. U than. Molli në pishin me zor, a? Po ti ndihmoje të paktën pasi. Po tani ja. Oh, wow. Ja, a e sheftë, hedhë robin pishin, pasat e të lëkë shu. Qo për e si dhe në tani? E, futoni, futoni brënda. Hajde, hajde.